demokrat, demokrate të Rrethinave, Shalës, Shoshit, Pultit, mirë se erdhët në këtë takim madhështor për prezantimin me kandidatin ton, zotin Barspahia. Duhet t'i uroj mirë se erdhën doktor profesor Saliberis, mirë se erdhën zonën ton, knajsie veçantë për ne, kena në mesin ton. Jam këtu për me i thonë dy fjalë për kandidatin zotin Barspahia. Kena kaq shumë vite në opozitë, si Barspahia na ka prinë në çdo betejë që ne kena bë bashkarisht. E sfuni, sot është kandidati jonë i zgjavën pikërisht prej nesh, demokratëve këtu. Për na përfaqësu në betejën tonë dhe në fitoren tonë. Unë do t'ju bëj veç një kërkesë, si të mobilizona fort edhe të bëjmë çdo gjë si Barspahia me 6 mars tjetë kryetari bashkisë i arshëm i Shkodrës. Faleminderit.